Mirëmbrëma të ndëruar shikues, takohemi edhe sonte bashkë në një edicion të ri të magazinës informative Lajmet e fundit në RTK. Pjesën tematike sonte do t'ja kushtojmë mesazheve të kryediplomatit austriak Schallenberg gjatë vizitës së tij në Prishtinë, si dhe qëndrimet që kanë ardhur nga Parlamenti Evropian se marrëveshja ndërmjet Kosovës dhe Serbisë të përfundoi me njohje reciproke. Me ne në studio do t'jetë analisti Fitim Mulolli, po ashtu në një lidhje të drejtë për drejtë do të flasim për protestën e sajentës të paralajmruar nga punëtorët e Kekut lidhur me tërheqjen e një pjese të kursimeve pensionale. Do të cilim edhe zhvillimet e tjera të ditës, por tani do t'i veçojmë disa prej tyre. Ministri i Jashtëm i Austrisë, Schallenberg, vjen Prishtinë me mesazhe qarta, thotë se liberalizimi duhet të ndodhë shpejt. Marveshja ndërmjet Kosovës dhe Serbisë të përfundoj me njohje reciproke, ky është mesazhi që erdhi nga Parlamenti Evropian. Reagime të shumta për dështimin e mbajtjes së festivalit Sunny Hill në Prishtinë. Organizata Botërore e Shëndetësisë po e diskuton mundësinë e shpalljes së emergjencës ndërkombëtare shëndetësore për shkak të përhapjes së lisë së majmunit. Nisim tani më gjërësisht këtë edicion të zgjeruar informativ, shefi i diplomacisë austriake të kësa ka qëndruar në Prishtinë, ka sill mesazhin e qartë se Evropa duhet të tregohet e kujdesshme, nga se Moska mund të destabilizojë rajonin. Aleksander Schallenberg po ashtu theksoj se Kosovës duhet të jepet sa më parë liberalizimi i vizave, derisa theksoj se dialogu Kosovë-Serbi duhet përfundoj me njohje reciproke. E ka nisur vizitën zyrtare në Kosovë në një pritje tek presidentja e vendit Vjosa Osmani, kërë diplomati austriak Aleksander Schallenberg, i shoqëruar edhe nga mediet austriake, arriti para ditën e sotme në Prishtinë pas një vizite që kishte zhvilluar një natë më parë në Beograd. Osmani e Schallenberg nuk folën para medjave pas takimit, por përmes një komunikate për media u bë e ditur se ata diskutuan për angazhimin e Kosovës në rrugën evropiane. Teksa u fol për dialogun Kosovë-Serbi, Osmani ka ritheksuar se ai duhet përqendrohet në njohje reciproke. Krye diplomati austriak, pas presidentes, u prit në takim nga homologja e ti, Donika Gërvala. Aty, Schallenberg nënvizoi se vizita e ti në Prishtinë vjen pikrisht në këtë kohë me që e sheh Moskën si faktor destabilizimi për rajonin. Madje i tha se Evropa duhet të tregohet e kujdesshme, nga se Moska mund ta destabilizoj rajonin. Vetëm me një gjuajtje të lëshuar, ata mund të krijojnë shqetësime, mund të destabilizojnë rajonin dhe kjo gjë na rre nivezilet e alarmit. Pra, mendojmë që sulmi i Rusisë në Ukrainë është vërtet një thirrje për të zgjuar bashkimin evropian për të trajtuar synimin e antarësimit në BE. Krye diplomati austriak, teksa foli për dialogun Kosovë-Serbi, tha se ai duhet të përfundoj me njohje reciproke. Kure diplomatja Gërvala, derisa e përshkroj homologun e saj si mik të Kosovës, tha se nevojitën veprime konkrete drejt integrimit në bashkimin evropian. Së bashku jemi në procesin e Berlinit, i theksuar në mënyrë të veçantë edhe gjatë vizitës javës kaluar të kancelari Gjerman Scholz, i cili është kthyer në një proces të domosdoshëm për afrimin me BE-n, dhe në të cilin Austria luan një rol të veçantë, edhe për shkak të njohurive të gjera dhe të thella rreth rajonit, dhe marrëdhënieve të mira me rajonin ton. Krye diplomati austriak gjatë kësaj vizite në Prishtinë takoi edhe kryeministrin Kurti. Kryeministri tha se duke biseduar për rrethanat e reja gjeopolitike ka mirëpritur vëmendjen e shtuar nga Bashkimi Evropian në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Ai ritheksoi synimet e qeverisë për antarësim të Kosovës në Këshillin e Evropës dhe në Partneritetin për Paqe të NATO-s, për çka edhe tha se shpreson mbështetjen dhe leadershipin e Austrisë për të ecur përpara në këto procese. E Parlamenti Evropian për herë të parë ka thënë se marrëveshja përfundimtare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë duhet të bazohet në njohje reciproke. Ky vlerësim u prezantua gjatë votimit për amandamentimin në raportin përfundimtar për Serbinë në Komisionin për Punët e Jashtme të Parlamentit Evropian. Eurodeputetët kanë përsëritur thirrjen që urgjentisht të miratohet liberalizimi i vizave për qytetarët e Kosovës.
Komiteti Politikës së Jashtme të Parlamentit Evropian në raportin e votuar për Serbinë nënvizon se marrëveshja përfundimtare dhe ligjërisht obliguese me Kosovën duhet të jetë bazuar në njohjen e ndërsjellë. Kjo është hera e parë që një institucion evropian përmend njohjen si zgjidhje për dialogun në një dokument zyrtar. Në Komitetin për Politikë të Jashtme të Parlamentit Evropian është votuar edhe raporti për Kosovën, ku gjithashtu nënvizohet se marrëveshja përfundimtare do të jetë përcaktuese për avancimin e të dyja vendeve në proceset integruese, ndërsa theksohet rëndësia e angazhimit konstruktiv nga ana e autoriteteve të Serbisë dhe Kosovës në mënyrë që të arrihet një normalizim gjithëpërfshirës dhe ligjërisht i obligueshëm. Eurodeputetët kanë përsëritur thirrjen që urgjentisht të miratohet liberalizimi i vizave për qytetarët e Kosovës, gjithashtu përshëndetën aplikacionin e Kosovës për antarësim në Këshillin e Evropës. Në raportin e miratuar, vihet në dukje edhe synimi i Kosovës që gjatë këtij viti të aplikoj për antarësim në Bashkimin Evropian, mirë po theksohet se për këtë gjë nuk ka procedurë të shpejtë dhe se normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë është i nevojshëm që Kosova të përparojë në rrugën e saj evropiane. Si secilin vit kur përpilohet ky raport, edhe kësaj radhe përsëritet shprehja e keqardhjes për faktin se 5 shtete anëtare të Bashkimit Evropian nuk e kanë njohur ende Kosovën dhe përsëritet thirrja për ta bërë këtë. Në raportin e votuar, mirëpriten përpjekjet e shtuara në Kosovë për të luftuar korrupsionin, por inkurajohen autoritetet vendore që të përmirësojnë rezultatet në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në nivelin më të lartë. Në lidhje me planet e qeverisë për veting, në raport theksohet se ky duhet të përdoret si mjet i fundit dhe se nuk duhet shpërfillur rezervat e shprehura nga ana e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në dokument mirëpritet miratimi rezolutës së Kuvendit të Kosovës që dënon fuqishëm agresionin ushtarak dhe pushtimin e Ukrainës nga Federata Ruse dhe lavdrohet Kosova për parafrimin e saj me BE-n duke miratuar sanksione kundër Rusisë. Ndryshe për këtë raport kanë votuar 43 eurodeputet, 9 ishin kundër, ndërsa 5 kanë abstenuar. Në muajin korrik, ky tekst do hidhet në votim në seancë plenare kur merr versionin e rezolutës së Parlamentit Evropian. Against abstentions. Prezidenti i Këshillit Evropian Charles Michel nis vizitën dyditore në Kosovë, ai do të takohet me krerët e institucioneve me të cilët pritet të diskutojë për agjendën evropiane dhe integrimin e Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian. Ndërsa gjatë vizitës në Malë të Zi, prezidenti i Këshillit Evropian ka deklaruar se Ballkani perëndimor më shumë se kur tani është prioritet strategjik për Bashkimin Evropian. Kuvendi i Kosovës ka miratuar në parim me 68 vota pro projektligjin që i hapë rrugë rritjes së pagës minimale. Partitë opozitare nuk morën pjesë në votim, derisa kërkuan që projektligji të tërhiqet për të plotësuar edhe me veteranët. Kuvendi i Kosovës pa votat e opozitës ka miratuar në parim projektligjin për pagën minimale. Pro këti projekt ligji votuan 68 deputet nga lëvizja vetë vendosjet, derisa deputetet nga komunitetet e tjera, jo shumic, abstenuan e ata të PDK-s e bojkotuan seancën. Para prakisht, shefi grupit parlamentar të AAK-s, Besnik Tahiri, kërkoj që ky projekt ligj të hiqet nga rendi i ditës. Kishte me qanë shumë e meshme, kishte me qanë profesionale edhe logaridhonëse që ky ligj të tërhiqet prej Ministrit të Financa, prej Zotit Murati. 68 kanë votuar për projekt ligjin, për ka pasur 6 abstenime. Asnjë vot nuk ka qenë kundër këtij projekt ligji. Krahas kësaj, deputetët miratuan edhe projekt ligjin për ndarjet bugjetore për bugjetin e Kosovës për vitin 2022. Kuvendi ka emruar edhe Komisionin për mbrojtjen e konkurrencës. Para prakisht, Kryeministri Albin Kurti ka arsyetuar propozimin e qeverisë, derisa edhe ka prezantuar kandidatët. Duke marrë parasysh rëndësinë e këtij autoriteti, ne si qeveri kemi bërë përpjekje që kuvendit të propozojmë kandidat të përgatitur profesionalisht me integritet moral për Komisionin e Mbrojtjes së Konkurrencës. Vërejtje për emrat e propozuar pati opozita.
Herën e parë në Komisionin për Ekonomi Kryenar, emrat si të propozuar për autoritetin e konkurencës, kanë ardhë dy emrat që kanë pas probleme me ligjen. Dhe mandej, Komisioni është detyru t'i kthejmë mbrapa këto emra. Kuvendi ka vazhduar punimet me pika tjera të papërfunduara nga seancat e kaluara. Ndërkohë që pas miratimit të projekt ligjit për pagën minimale, në oborin e kuvendit janë parë forcat të shtuara të policisë së Kosovës. Dy partit opozitare, PDK e AK, e kanë kundërshtuar projekt ligjin për pagën minimale duke konsideruar këtë si padrejtsin më të madhe që u bëhet veteranëve të UÇK-s. Reagime ka pasur edhe nga vetëvendosje e cila thot se veteranët nuk janë përjashtuar nga paga minimale. Dy partit opozitare, PDK dhe AK, e kanë kundërshtuar projekt ligjin për pagën minimale ku nuk janë përfshirë veteranët e luftës. Derisa ligjvënësit e PDK-s bojkotuan seancën e kuvendit, AAK kërkoj që projekt ligjit të tërhiqet për rishikim e amendamentim. E vetëvendosje e ka arsyetuar këtë vendim. Kryetari PDK-s Mimli Krasniqi tha se grupi parlamentari kësaj partie nuk do t'i bashkohet kësaj padrejtësie që po bëhet qlirimtarve. Në vend që t'kishim sot debat për nivelin e pagës minimale për të vendosur pak më shumë drejtësi, qeveria ka vendosur që të bëj padrejtësin më të madhe e më të turpshme ndaj atyre që janë pjesë e identitetit tonë kombëtar e historik. Ndërsa kryetari i AK-s Ramush Haradinaj tha se sot është një ditë e çuditshme për parlamentin e Kosovës. Sa të kemi pa një fitore të fëmijëve të UÇK-së ose të UÇK-së për krahun edhe me votën e listës serbe, pra transparent me durë përpjet lista serbe, vetë vendosje me votu një legjë në të cilin i përjashtojnë kategoritë e lirisë UÇK-n. Reagime pati edhe nga lëvizjeve vendosje. Se veteranët nuk janë përjashtuar nga ligji për pagën minimale, ligji është miratuar për pagën minimale në sektorin privat. Dihet dhe nënkuptohet se ndarja e pensionit të veteranit është bërë në vitin 2016, gjithsesh në dhjetor të vitit 2016 nga qeveri paratrake. Projekt ligji për pagën minimale ishte 250 euro neto apo 264 euro bruto. Paga minimale në Kosovë ishte 170 euro për moshën mbi 35 vjeç e 130 euro nën 35 vjeç dhe nuk ka ndryshuar që nga viti 2019. Me këtë projekt ligj, sipas qeverisë, do të përfitojnë rreth 100.000 punëtorë. Pas miratimit të projekt ligjit për pagën minimale përmes një komunikate, kanë reaguar organizatat e dalë nga lufta. Në komunikatën e përfaqësuesit të organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s, miratimin e projekt ligjit për pagën minimale kanë quajtur vendim të turpshëm dhe të kundërligjshëm. Ata kanë paralajmëruar protest gjithë popullore para institucioneve të Kosovës më datën 16 qershor. Dy ditë para se të diskutohet në parlament ndryshimi ligjor që mundëson të rreqjen e mjeteve të fondit pensional, Instituti GAP organizoi tryezën ndikimi i tërheqjes së kursimeve pensionale deri në 30% në ekonominë e Kosovës. Qeveritarët e quajtën ide të një grupacioni politik, ndërsa iniciuesi i ndryshimit të ligjit nga opozita tha se qeveria nuk ka ide për zgjidhje të problemeve. Tjetë i lezu 35.000, po shiqome këture 35.000, 40.000, më që referot dhona u gabim. Qeveria vazhdon të mbaj qëndrim kundër tërheqjes të një shumë të caktuar të mjeteve nga fondi pensional. Ndërsa idejnë për tërheqje të mjeteve nga trusti, zëvëndës kryeministri Besnik Bislimi e quan të motivuar nga një grup politik që kërkon 8 vjetë rikuperim. Tash për një fenomen i cili është identifiku si problem shumë i madhë, si ka mundësi që zgjidhja të gjendet në një instrument i cili siguron një tërheqje për 120 euro, dhe ky projekt mbështeten nga një grupacion politik i cili publikisht ka thonë se masa e qeverisë për 100 euro është asgjë. Kundër këtyre deklarimeve doli iniciuesi i ndryshimeve ligjore në fondin pensional deputeti i PDK-s Bekim Haxhiu. Ai tha se ideja e tij ka ndikim ekonomik. Fatkeqësia për këtë vend është që zëvendës kryeministri as façën e parë trukthës e ka lëzu. Edhe se den se qysh janë dame edhe si ruhen kursimet tona pensionale. Duke mos u pajtuar me Haxhiun, Blendi Hasaj nga Instituti GAP
tha se inflacioni nuk luftohet duke i tërhequr mjetet nga trusti. Edhe vetë zotri Azjeve tha që njona pi impakteve kryesore nëse lejohet tërheqja mjetet nga trusti është rritja kërkesës agregate. Pra ata thash më duke që ka ra në atë gradë s'ken në disa koncepteve ekonomike, sepse për dalim për viti 2020, kur kem pas nevoj me u rrit kërkesa agregate, tash nuk kem nevoj me u rrit kërkesa agregate, sepse inflacioni nuk luftohet ashtu. Shqyrtimi i ndryshimit të projektligjit për fondin pensional ka hyrë në procedur të regullt në kuvendin e Kosovës. Ndryshimi parashet tërheqjen e parakoshme të 10 deri në 30% të kursimeve pensionale dhe i njëjti pritet të shqyrtohet këtë të enjte. Si që dhe ju paralajmëruam në hyrje të këti edicioni të ndërua shikues, tani do të flasim për vizitën e krye diplomatit austriak Schallenberg dhe mesajët që dërkoj ai për kreret i institucionet të Kosovës. Meni në studio është Fiti Muloli, analist. Zotri Muloli, mirë vrëma dhe falimderit që irde të klamet e fundit. Falimderit për ftesën, mirë si gjej. Falimderit shumë. Ditët fundit, Kosovën e kanë vizituar shumë zyrtarë të lartë të shteteve të bashkimit evropian. Nisim nga vizita e sotme e kryet diplomatit austriak. Si i kini pa ju këto vizita dhe mesajë që ata i kanë drejtuar krerve të shtetit? Po, kishim sot kryet diplomatit austriak, kishim kancelarin Scholz më parë, po vret një intenzitet, një energji e re në relacion me Kosovën, dhe fatmirësisht për ne është një intenzitet shumë pozitiv. Do të kemi më shumë se kur thirrje për liberalizim vizave, kemi më shumë se kur thirrje për afrim të Kosovës me BE-n, dhe njëkohësisht i pamë edhe reagime tjera që erdhen nga Këshilli për punë të jashtme i Parlamentit Evropian, ku në anën tjetër edhe Serbisë po i kërkohet që të pozicionohet më mirë karshi bëezet dhe të heqë duon nga politika hipokrite që e ka pasë dëri tani. Dhe të gjitha këto janë një trend jashtë zakonisht pozitiv për Kosovën, të cilat ndoshta burimin e kanë fatkecësisht në fatkecësin që pëndodhë në Ukrajinë, mirë po pavarësisht të tëtë ka qenë një thirje, ashtu një zgjim nga gjumi për politikanët evropianë, që dhe kanë qenë vazhdimisht më hezitusë drejt zgjerimit të BE-s, posa që disa vende si që kanë qenë Franca, Holanda, që besa dhe Austria, ko pas kohë ka pasur një klasë politike më konservative dhe kanë hezitu pak sa më lgjeru më shumë ka Balkani. Sot krye diplomati austriak ndër deklaratat e ti që dha në Kosovë përmendi që ishte në liberalizimit dhe ajo tha duhet të ndodhë sa më shpejt. Duke par edhe këtë mesaj të austriakut, por edhe deklaratën e kancelarit Scholz dhe rolin e Gjermanis në këtë proces, prisni ju që mund të ndodhë këtë vetë liberalizimi i vizave për Kosovën? Po, është i pritshme, ndoshta jo të ndodhë, po s'pa këtë merë një vendim për liberalizim, është më se ditur tash e sa vite që të gjitha kriteret teknikë ju në plëtsu, mirë po, disa vende, si që thëmë, më skeptike ose hezituse, si që në Franca dhe Holanda, i kanë shfrytzu disa kushte, si që është sundimi ligjit apo lufta kundër korrupsionit, të cilat janë më fluide në interpretim, për gjetur hapësirë dhe të thënë se Kosova ende në kusht e gatshme dhe nuk i ka plotësuar këtë kusht. Në anën tjetër, vende që na rrethojnë, për shembull, në Serbinë e dim kemi një klan kriminal medial, dhe thëtë gjitha mediat janë të kontroluar nga prezidenti Vučić, për shumë në Shqipëri një shoqëri civili jashtë zakonisht të vëbek dhe jo aktive, që gjithashtu janë të kontroluar shumë nga qeverit, varësish kusë është në pushtet. Njëjtë në Maqedoni kemi një politizim ekstrem të administratës. Të gjitha këtu janë kushte për liberalizim të vizave, mirë për të gjitha këtu disi. Dhe arritën ata? Ata arritën, dhe arritën dhe se për që Kosovës për i bërdu e pa drejt dhe Kosovaret kanë betur si në geto të izoluar për shkak të mos dhënjës së kësaj mundësie nga Shtetet e Bashkimit Evropian. Sot kishim edhe një reagim tjetër nga eurodeputetet edhe ata kërkuan që të përfundoj këj proces dhe Kosovaret mund të lëvizin lirë shumë sa më parë. Po, është me rëndësi, do thëtë, si do mësë ajo thirin nga eurodeputetët dhe deklarata atyre miratuar,
njëjtë do thotë edhe nga vizita e kancelarit gjerman në Beograd që kërkoi do thotë njohje reciproke. Mirë po një gjë duhet ditur. Edhe nëse dialogu përfundon me njohje reciproke, Serbia është disa hapa përpara nesh në integrim evropian dhe prap Serbia mundet me nxjerr të lashe në integrim në hapat e më të tjeshëm të integrimit të Kosovës, siç është ka ndodhur tani me Bulgarinë, e cila i ka vënë kurzime e Maqedonisë. Do të thotë në çfarë do marrveshje finale që do të bëhë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, përpos njohjes reciproke, e cila do të ishte mos e dëshirueshme, duhet të sigurohet edhe ose duhet të përfshihet ndonjë klauzol obligative ku parashihet se Serbia në asnjë moment nuk do ta ndaloj Kosovën drejt antarësimit në BE. Sepse këtu mund të ketë problem mas 5 viteve apo në fazat e marshme të integrimit. E dëgjuam edhe kancelarin Scholz që foli sa i përket liberalizimit vizave, megjithatë disa deputet në Parlamentin Evropian të ekstremit të djathtë kanë dalë kundër kësaj gjëje sot, duke thënë që Kosova nuk i ka luftuar sa duhet krimin e organizuar dhe korrupsionin dhe nuk duhet të bëhet liberalizimi i vizave. Po, thash më herë, do thotë, brenda çdo shteti ka disa struktura më konservative, ka parti të sidomos të ekstremit të djathtë, të cilat sidojnë të arrujnë atë bëjen... Bëjen e vjetër. Po, të cilat po të pyesh, bëja do të ishte bëja 15 dhe i zgjerimi me ato 10 shtetet plus që u bë, ishte gabim, si pas tyre vazhdojnë të mendojnë me atë gjë. Mirë po do thot, politikanët e guximshëm, siç është kancelari gjerman, siç po duket jetë kancelari gjerman, dhe siç ka qenë kancelaria Merkel, nuk i kanë dëgjuar, apo i kanë ignoruar këto zëra. Ndërsa në anën tjetër kemi presidentin Macron, i cili është më hezitues dhe i ndëgjon. Po, A mund të ketë ndikim Gjermania dhe kancelari Scholz që të ndryshoj qëndrime dhe prezidenti Macron sa i përket kësaj teme për Kosovë? Unë e besoj që prezidenti Macron personalisht është pozitiv në këtë drejtime dhe mendoj që tani është në një pozitë shumë matë mirë për të injëruë dhe këta zërat kundër liberalizimit vizave dhe kundër integrimit më gjërë të Balkanit, sepse tani posa është rikonfirmuar edhe njëherë u zgjedhë, kështu që është një pozicion më komod dhe nuk ka nevojë të mendoj për zgjedhjet e menjëhershme nëse do të humb për krahje apo jo, mirë po mund të marrë ndonjë vendim i cili mund të mos jetë më popullori në vendin e tij, sepse pasojat nuk mund t'i kthehen shpejt. E kishim sot një deklaratë interesante të presidentit serb Aleksandar Vučić, ai tha përmendi 23 qershorin që BE pritet të shpërblej kosovarët. Mund të ketë kjo ndërlidhje me çështjen e vizave? Po ka kohë që do të të shpritur në prezidencën franceze që të bëhet kjo gjë. Qa shqetësuse është pse një lajmë i tillë të vijë nga prezidenti Vučić, që jo ndoshta nga ndonjë... A mund të ketë pasur një informacion të durës parë prezidenti Vučić, apo vetëm si hamendje që mund të ndodhë diçka? Na mund të spekulojmë nëse ka pas apo jo, mirë po mënyra se si e deklaroi ai duket kogja do të duket i bazuar në informatë. Ndërlidhi me disa arsye që Kosova s'po bën gjë në dialog, prandaj nuk duhet të ndodhë kjo, po megjithatë tha Bashkimi Evropian ka vendosur t'ia bëjë dhuratë Kosovës me 23 qershor dhe këto vendime pritën të bëhen në Bruksel. Po mendoj që ngjeci ka në dialog aktualisht, do të dialogu po shkon me hapa më të gadalshëm, mirë po dialogu më parë, do të thotë edhe në kohën kur Kosova i kishte plotësuar viza, dialogu ka qenë në hapa të përshpituar dhe vazhdimisht Serbia ka qenë ajo që ka vënuar. Tani kemi një intensitet pak më tjetër në dialog dhe ndoshta këtë mundohet ta shfrytëzoj presidenti Vučić. Gjithashtu e kemi parë presionin e vazhdueshëm të shteteve anëtare të BE-s, përfshirë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për zbatimin e vendimit për tokat rreth manastirit të Deçanit. Mirë, po një gjë është interesante, do thotë presidenti Vučić thua se kur nuk e përmend atë, kur nuk bën thirrje të tillë, sepse publikisht nuk dëshiron të ketë publicitet madh kjo punë, ndërsa jo publikisht vazhdimisht ju rikujton... Nuk e ndaj lobimin për këtë. Po, e përdor për lobim se si Kosova, do thotë, është... nuk është objektive, nuk i zbatojnë gjykatat, vendimet e gjykatës, nuk respektohet sundimi i ligjit dhe në këtë mënyrë cenohet liria fetare dhe trashëgimia kulturore serbe. Do të thotë, është vendimi i gjykatës kushtetuese.
tash merita të ati vendimi janë njërës të kushtetus që interpretojnë. A u bërë si duon apo jo? Mirë, po do thot vendimet e gjykatës kushtetuse nuk do të kontestohen dhe do të zbatohen ashtu si janë. Çështja vizave dhe dialogu ishin ndër mesazhet kryesore që dërguan secili zyrtar i lartë që erdhi nga Shtetet e Bashkimit Evropian, por edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Olaf Scholz ishte shumë i prerë dhe i tha në Serbi presidentit Vučić që duhet njohur Kosovën si shtet të pavarur, madje pati reagime nga Vučić që për herë të parë një evropian po ja kërkon këtë gjë. Duke i parë këto deklarata dhe në një lloj presioni të ndërkombëtarëve për ta përmbyllur çështjen e dialogut, a duhet Kosova, institucionet tona ta shfrytëzojnë këtë momentum për ta përmbyllur këtë proces të tej zgjatur dhe pa i dëmtuar interesat e vendit, apo si do të gjendet Kosova në gjithë këtë situatë? Unë vazhdimisht kam provuar dhe kam avokuar për një përmbyllje sa më të shpejt dialogut, sepse është në interesin e Kosovës, sepse Kosova është ai shteti kontestuar dhe nuk është Serbia. Prandaj çdo prolongim i dialogut shkon në favor të Serbisë. Ka shumë arsye, një prej tyre është mos pjesëmarrja e Kosovës në forumin ndërkombëtar, e dyta është investimet e jashme direkte, do të thëtë Kosova është vendi maj pa favor shumë momentalisht për investime direkte, sepse është vend me një shtetësi të kontestuar dhe është askush nuk investon 100 apo 200 milion në një vend ku pastaj mund të ketë ndoj keq kuptim juridik dhe mund të ketë pasoja juridike, si që ka që në rasti me një grup investitorës francez që dëshiron me investu në Brezovic, dhe ata u tërhoqen pas letërës të dërguan nga qeveria Serbisë. Është në gjdo kontrat që shkruhet prej blerjes e një veture dhe i të investimet në dhaja, futët paragrafi ku thuhet që shqitësi garanton se nuk ka palë të tret pretenduse ndaj kësaj prone. E në këtë rasht, pa drejtësisht e kemi Serbinë si palë pretenduse ndaj Kosovën. E cila shfrytëzon çdo mundësi për të lobuar kundër shtetësisë Kosovës. Po pse shteti Kosovës nuk po e bën të njëjtën gjë në raport me Serbinë kur flitet për tema të tilla? Po për këtë arsye do thotë neve na duhet dialogu që të përfundojë sa më shpejt. Neve na duhet të përmbyllet kjo çështje subjektivitetit ndërkombëtar. Neve na duhet njohja nga të gjitha vendet tjera që kanë mbetur pananjohur. Në mënyrë që kjo çështje të përfundoj, që të ketë më shumë investime, që të jemi pjesë të forumeve, ka shumë beneficione tjera nga antarësime në organizata ndryshme, për shembull me antarësim në NATO, ka kuota të punësimit, do të thotë shumë qytetarë të Kosovës mund të punësohen në NATO. Me antarësim në OSBE, në gjashëm do të thotë ka privilegje tjera, do të thotë ku shumë qytetarë të Kosovës ndërmjet tjera mund të punësohen për post pjesëmarjes dhe aftësisë dhe pranis aty dhe mundësis në vendimari dhe ndikim të politikave globale. Përveç kërkesës për antarësim në Këshillin e Evropës, Kosova këtë punë e kalon pak në plan të dytë, sa i përket antarësimit në organizata ndërkombëtare, nuk ka bërë kërkesë për antarësim në Interpol, në UNESCO dhe organizatat tjera. A nuk është momenti duhur që Kosova të shpre interesimin dhe guximin e saj për të aplikuar, apo pse tash kjo çështje është lënë pas dore? Po ka qenë më së pari moratoriumi për mos antarësim dhe për mos aplikim për antarësim, dhe në anën tjetër do thotë kërkesa ndaj Serbisë që të mos që të ndalej fushatën e shënjojeve. Por ajo nuk e ndali. Po, ajo nuk e ndali asnjëherë. Vazhdon ta bëj çdo ditë. Vazhdon ta bëj. Në anën tjetër do thotë shumë prej tyre proceseve janë procese afatgjata. Do thotë edhe antarësimi në NATO pavarësisht interesit strategjik që ka NATO që të përfshi rajonin sa më shpejt aty, kur them rajonin mendoj Kosovën dhe potencialisht Bosnën dhe Hercegovinën. Pavarësisht kanë disa hapa të dhejtë, thotë janë një seri kushtës politike, ekonomike, shoqërore, ushtarake, dhe pasi të vlerësohet se Kosova ka përmbush këto, bëhet një vlerësim i situatës dhe bëhet një plan i veprimit ku shihet cëllat hapa ende duhet mi plotësu Kosova për antarësim në NATO. Tek pastaj mund bëhet ftesa, tek pastaj shtetet duhet të ratifikojnë se cëllit shtetë. Mos harojmë sepse reperkusionet ose impakti i antarësimit NATO është shumë i madh, sepse çdo politikan në Evropë duhet t'i arsyetojë qytetarit vet pse nesër një qytetar holandez ose amerikan duhet të shkojë në luftë për një qytetar të Kosovës ose për shtetin e Kosovës ose kundërta. Edhe ne do të thotë, ajo na obligon edhe ne si qytetar të Kosovës, ushtrinë e Kosovës që në rast të sulmit të ndonjë antarit të NATO-s
edhe Kosova do të i bashkohet. Po një gjë është bërë e qartë tani, do të thotë Federata Ruse ka tentuar të sabotoj ose të pengoj çdo proces të integrimit të Ballkanit në BE. Çdo iniciativë që e ka sjell çdo shtet të Ballkanit në afër BE-s, e kemi pa këta në rastin e Maqedonisë, kur do të gjatë negociatave për emrin Maqedonia Veriore, qeveria greke i zë disa zyrtarë të shërbimit sekret, të cilët ishin të nveshur si diplomat në Greqi, dhe i deportoj ata, i deklaroj persona non grata. E kemi pa rastin për antarësimit të malit të zi në NATO, ku do të tentuan të bëjnë kup detat që i thojnë, apo puç shtetëror, ku njët u zënën agentët rusë duke bërë atë. Pra, kemi disa aktivitetet të cilat e ka një emrus të përbashkët, dhe është Federata Ruse. Në gjashëm, do të thëtë, është edhe me dialogun me Kosovës, dhe të dialogu Kosovë-Sërbi, përmbyllja dialogut Kosovë-Sërbi i afrën të dy partë më afrë bëjes. Dhe Rusia, për posë që nuk donë Kosovën të alerej, nuk donë asë Sërbin të këtë. Dhe thëtë, në këtë rast... Vazhdimisht është folur për ndikimin Rus në Balkan dhe në Kosovë në veçanti për mes Sërbis. Sidomos, kur Kosova ka pas procese drejt për mbylljes, kemi pas gjithmon situata të ngjashme ku është vrejtur dukshëm ndikimi Rus në Kosovë. Po, pikrish, këtu dosha dalë. Dhe thëtë, për posë që Rusia e përdorë Sërbin për një numër të interesash në Balkan, ajo ka dhe një agjen paralele, e cila ndoshta nuk është edhe në interes të Sërbisë, edhe cila ku që aty mund të kenë, do të thëtë, kundërshtime, si që është integrime në BE, do të thëtë, Rusisë nuk i konvenon çdo hap që e bën Sërbia drejt BE, sepse dëshiron të mbaj në kontrolin e vetë. Tërsa në Kosovë, kemi një rishtazi, kanë qenë angazhu me një punim për një institut amerikan, pikërisht rreth çështjes së ndikimit rus dhe kinez në Kosovë, dhe është i dukshëm, do të thotë, angazhimi rus. Kemi, do të thotë, angazhim në tri rrafshe, në atë politik dhe diplomatik, ku i harmonizon të gjitha veprimet me Serbinë, si në Këshillin e Evropës, në SBE, në organizata tjera dhe përmes ambasadave. Në ndym, kemi në rafshin operativ në tokë, ku dhe të ka dyshimet mdoje që zyra ndërlidhëse ruse shfrytëzohet si një qerë dhe për agent rusë të cëtë pas të operojnë, dhe ndoshta disa për organizatave tjera që operojnë në Kosovë. Dhe në tre është e lufta mediale, e cëla vazhdimisht bëhet për mes deklaratave të vazhdushme të Ministrisë Punëve të Jashtme e Ruse, dhe të një superfëqi të ashtë ashtë quajmë ashtu botërore, se Rusia gjdo javë meret me duke lëshun nga një deklarat me një shtetë si Kosova, dhe të gjitha këto deklarata janë të natyres negative, ku Kosova përtretizohet si vend ekstremist fetar, si një vend ku nuk respektohet toleranca, si një shtetë i dështuar me korupcion e kështu me radhë. Dhe në anën tjetër i ka përmes mjetëve tjera mediale, si që është Sputniku, për shambull, të cëllët lëshojnë me mira lajme rrëth Kosovës gjdo vetë. Që i bje që Kosova është në një pozicion ko gjatë mirë geopolitik dhe geostrategik, pra nda i intereson edhe një superfuqie si që është Rusia. Po, sepse Kosova, parimisht me hyrë në NATO të malit të zi, Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriore, Kosova dhe Serbia janë dy vendet më fragjile, dhe thëtë më të breshta ku Rusia, Federata Ruse mund të tentoj të kryoj trazira, sepse nuk jemi endë në NATO, endë strukturat e sigurisë nuk jenë konsoliduara, dhe kemi të dy palet nga një zonë, dhe thëtë ne kemi vëntrë veriut në Kosovës, që nuk është plëtsësh integruar, ndërsa në Bosnë dhe Hercegovine kemi Republikën Sërbë, ku Rusia ishtërin, dhe thëtë, ndikimin e saj pa pengesë. Dheri kur ka nisur tensionet në Ukrajinë për shkak të pushtimit të Rusisë, në Kosovë nuk është që është përmendur shumë puna e antarësimit në NATO, ani pse forca e sigurisë Kosovës ka ndruar misionin e saj përmes ligjeve të reja që kanë kaluar në kuvend 2018 dhe është e përgatitur jo vetëm me mision, por edhe në kapacitete ushtarake. Megjithatë, a duhet Kosova ta shfrytëzojë këtë moment të situatës në Ukrainë dhe për shkak të ndikimit rus në Ballkanin Perëndimor që të bëjë presion në përshpejtimin e këtij procesi
dhe antarësimin sa më shpejt në NATO dhe organizatat tjera, apo janë procedura që duhet kaluar dhe nuk mund t'i kalojmë shpejt? Procedurat jenë të domosdoshme, do të ata hapat që i përmenda më parë, plëcimi kushëve politike, ekonomike, ushtarake, të tjera, pastaj zbatimi një planit, veprimit, sepse ka kushte, për shembull, sa është buxheti për ushtar që ndonë Kosova në vetë. Do të thotë, ka kushte të tila, gjendja e ushtrisë sone, kështu me radhë, të cilat duhet të përmbushen. Këto kushte është rindërit edhe mbrojtja e pakicave dhe të drejtat se respektohen pakicat, që ne qëndrojmë mirë pasi që kemi një pikë shtetutave më multikulturore në botë. Ne kemi parë, do thotë, qeverinë aktuale, kuvendin, prezidentin, edhe partitë opozitare të gjitha që kanë ngritur zërin fëqishëm përball agresionit të rusë dhe si domosdoshmëri për të përfshirë rajonin sa më shpejt në NATO, për një antarësim në NATO. Mirë po këta hapa janë të domosdoshëm. Dhe këta hapa mund të përshpejtohen ndoshta, mirë po nuk mund të anashkalohen apo të... Jo të bëhet atë shpejt si... Jo nuk duhet. Si është proklamuar në opinion. Po, nuk mund të bëhet atë shpejt. A mund të ndodhe njëjta gjë edhe me antarësimin në Këshillin e Evropës? Njëjtë dhe aty ka... Sepse edhe sot është përmend në Parlamentin Evropian dhe e kanë mbështet Kosovën për aplikim dhe kanë bërthirje që kjo të kryet shpejt. Po, kanë bërthirje, po prapë edhe aty ka kushte dhe do të marrin koqët e dyja. Do të bështetet. Po, edhe une fuqimisht avokoj që çështjet e tilla strategjike që të mos kem pjesë politikës ditore, sepse krijohen pritje të qytetarëve se do të ndodhë NATO në muajin e ardhshëm dhe vizat. Edhe në vitet tona kam avokuar një që çështja e vizave të mos përmendet çdo ditë nga politikanët tonë, sepse është ka qenë diçka strategjike, diçka afatgjatë. Dhe kur e përmend çdo ditë në politika ditore krijohet përshtypja se ajo do të ndodhë këtë vetë apo vitin arshëm, ndërsa nuk ka qenë ofë të ashtë sa vite. Jemi në fundë të kësaj bizete, fitim një pytje të fundit në orët e mbrëmjes, është publikuar një lajmë që festivali Sunny Hill nuk do të mbahet në Prishtinë, ka ndruar lokacion në Tiranë, për shkak të disa mos marveshjes, apo si shkanë thënë, nuk kanë marë përgjigje nga Ministria Administratës dhe pushtetit lokal për shkak të lokacionit se ku do të mbahej. Këto mos marveshje kanë dërguar festivalin të mbahet në një shtet tjetër, në një kryqëzim tjetër siç është Tirana. Sa ndikon kjo në imazhin e Kosovës, por edhe në aspektin ekonomik? Definitivisht do të ketë ndikim negativ në të dy anët, si në imazhin ndërkombëtar, sepse ka qenë një prej festivaleve që ka vu Kosovën në hartën e eventeve kulturore në botë. Do të thotë kemi pasur disa prej këngëtarëve më të njohur të nivelit botëror që kanë qenë në Kosovë, të cilët përndryshe nuk do të kishin ardhur, po mos ishte ky festival. Gjithashtu në aspektin financiar, do të thotë ka pas qytetarë edhe nga vende tjera që kanë ardhur në Kosovë për këtë festival, edhe interesimi si i të rinjve në Kosovë, ashtu edhe të rinjve nga diaspora, ka qenë një zakonisht i madhë për bileta dhe për të marrë aty. Është fatkeqësi kjo mos koordinim institucional, unë e pashme një reagime të institucioneve të ndryshme, të përfatës dhe politikë. Po, edhe po e shoqë ndoshta, edhe ditën vajnë, do të kemi një loj ping-pongu, të fajit, se kush i ka fajin për këtë, po aje që më bëmë përshtypjë është se Shqipëria gjithmonë e gashme të merë gjerat e mira nga ne. Dhe të njëtë ka ndodhë për shumë vite e merad me... Nuk është diçka që ka ndodhë në momentin e fundit, sepse me njëherë pak minuta pas publikimit lajmit që nuk do të mbatë në Prishtinë, doli lajmi dhe lokacioni se do të mbatë në Tiranë. Do të thotë, kishte marveshje më herët për këtë gjë. Nuk spekulojmë se ka pas marveshje, po duke se kanë qenë të para përgaditur atje dhe kjo është, ajo që duha të themë është, do të qaj ga dishmëria Shqipërisë, se gjdo herë me marë gjërat e mira prej neve, kështu ka ndodhë që sa vite me sportist, do të thëtë kemi si të mos rasin në futbol, ku Federata Shqiptare e futbolit vazhdimisht është në gjyeti për talentet e mirë kosovarit në përbot, që duhet që është paksa ju etike dhe duhet i lente ata të rinë të vendosin dhe të garojnë për Kosovë nëse kjo është vendi tyre ku kanë lindur apo ku kanë jetuar për të tyre. Ku janë zhvilluar. Faleminderit fitim për këtë bisedë që bëmë sonte të bashkë, është jelluam shumë tema, sigurisht do të kemi rastin sërish të flasim për tema të ndryshme tek lajmet e fundit dhe tani do të shohim bashkë se çfarë thonë
komuna e Prishtinës, institucione tjera lidhur me festivalin Sunny Hill, i cili nuk do të organizohet në Prishtinë. Këtë lajme ka bërë publik edhe vetë Dugagjin Lipa, themeluesi dhe organizatori këtij festivali, duke thënë edhe arsyet e mos mbajtjes. Dështimi i mbajtjes së festivalit dhe zhvendosja në Tiranë kanë gjallur reagime të shumta. Dështon mbajtja e festivalit Sunny Hill në Prishtinë. Ky festival që sjell emra të njohur të muzikës botërore pritet të mbahet në Tiranë. Sipas themeluesit të festivalit dhe babai të këngëtarës Dua Lipa, Dugagjin Lipa, arsyet janë procedurat burokratike, pasi Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal nuk u ka kthyer përgjigjen definitive organizatorëve për dhënien e tokës në shfrytëzim në vendin që Komuna e Prishtinës ia ka caktuar. Dugagjin Lipa ka shkruar po ashtu në Facebook se vendimi ishte i vështirë, por i domosdoshëm. Presim ditë më të mira e rikthim sa më të shpejt në Prishtinë. Në orët e mbrëmjes kanë reaguar nga zyra e presidentës. Këshilltarja për komunikim Donjeta Amiftari, në një postim në Twitter, ka përkujtuar se Sunny Hill është një mundësi e jashtëzakonshme për të promovuar Kosovën në arenën ndërkombëtare. Zyra jon lufton për ta mbajtur atë në Prishtinë. Rinia jon pret dhe meriton më mirë. Duhet gjetur një zgjidhje për ta kthyer aty ku i takon. Pas anulimit të festivalit Sunny Hill, ka reaguar kryetari i Prishtinës për Parim Rama duke thënë se për këtë pajtor kryesor është qeveria e Kosovës. Në reagimin e tij, i pari i kryeqytetit ka thënë se një vendim i tillë, i shkaktuar kryekput nga zvarritjet e qeverisë, do t'i shkaktojë dëm kryeqytetit në kultur, turizëm, zhvillim ekonomik dhe imazhin e përgjithshëm. Reagime për mos mbajtjen e këtij festivali në Prishtinë ka pasur edhe nga përfaqësuesit e partive politike opozitare. Kryetari i PDK-s Memdi Krasniqi, përmes një shkrimi në Facebook, ka shkruar se është krejt e pabesueshme, por qeveria po e përzën nga Prishtina një ndër iniciativat më të mëdha dhe më të suksesshme artistike Sunny Hill. Edhe i pari i LDK-s Lumir Abdigjiku, përmes një shkrimi, ka thënë se detyrimi për largimin e festivalit Sunny Hill, ngjarjes që vendos Kosovën në hartën kulturore botërore, është skandal i pariparueshëm për vendin tonë. Edhe Besnik Tahiri nga AK, përmes një shkrimi, ka thënë se tash erdhi edhe deklarata zyrtare që në mungesë të ekspeditivitetit dhe dinamikës së mirëfill të punës, e humbëm një festival që e patëm në promovim të Kosovës, atë të Sunny Hill shkoi në Tiranë. Pas njoftimit të zhvendosjes së festivalit në Tiranë, ka reaguar edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Përmes rrjeteve sociale, Rama ka thënë se Dua Lipa dhe të ftuarit të saj do të ndriçojnë netët e kryeqytetit me shkëlqimin e tyre. Në orët e vona, Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal ka dalë me sqarim publik për media. Ani pse lënda nuk ka qenë e kompletuar duke vlerësuar edhe rëndësinë e një veprimtarie të tillë, më apo lënë në përputhje me kompetencat sipas ligjit për veçeverisje lokale për shqyrtimin administrativ të akteve të komunave, ka kërkuar sqarime shtesë në lidhje me vendimin e komunës së Prishtinës me theks të veçantë për kozgjatin e dhënjes në shfrytëzim dhe pjesën e parcelës prej 17 hektarësh sa ishte kërkuar në shfrytëzim, një pjesë e së cilës e ka statusin e tokës bujqësore. Përveç kësaj, lënda kishte disa dokumente esenciale që mungonin në aplikacion, për të cilat kërkuan po ashtu sqarime shtesë. Kështu thuhet në reagimin e Ministrisë së Administrimit të Pushtetit Lokal. Vazhdojmë tutje edicionin informativ lajmet të fundit. Të njëjtën kanë paralajmëruar protest edhe punëtorët e Korporatës Energjetike të Kosovës. Ata po kërkojnë që qeveria të miratoj propozimin e tërheqjes së një pjese të kursimeve pensionale. Do të lidhemi tani me gazetaren Alinda Sejda, e cila do të zhvillojë një bisedë lidhur me këtë temë me Nexhat Lumnicën, kryetari i Sindikatës së Re të Kekut. Alinda, të përshëndes nga studio. Faleminderit Jehona, përshëndetje edhe për ty dhe gjithë shikuesit që janë duke na ndjekur. Ashtu si që para lajmëruat, do të zhvillojmë një bisedë me kryetarin e sindikatës së re të Kekut lidhur me protestën që është paralajmëruar në ditën, kur si rand ditën e kuvendin e Kosovës do të jetë edhe diskutimi për 30% do të thotë e trustit pensional tërheqjes, a do t'ju mundsohet apo jo tërheqja qytetarve. Atëherë do të bisedojmë drejt për drejt këtu me zotri Lumnicën. Përshëndetje, nderuar.
Përshëndetje edhe juve, faleminderit për ftesën. Ashtu siç keni paralajmëruar, ju do të organizoni një protest ditën e enjtë, a mund të na thoni më shumë detaje? Po, ne kemi organizuar protest me 16:06 për ditën e enjtë, prej orës 12 duke filluar nga sheshi Zahir Bajazeti drejt Parlamentit Kosovës. Besojmë se do tjetë randi ditës a ditë në seancën parlamentare dhe për këtë arsye kemi dashë të ju dhomë edhe një herë mesazh deputetve të Republikës së Kosovës se punëtorët dhe qytetarët e këtij vendi kanë nevojë për tërheqjen e pjesët e trustit për arsye se është gjendje e rëndë tyne ekonomike duke u bazuar në inflacionin që ka ndodhur në Kosovë, duke bazuar që ngritja ekonomike po deklarohet nga qeveria e Kosovës, po nuk ka ngritje të pagave, kështu që do të ndihmoj këtë gjithë qytetarët, jo vetëm punëtorët të cilët kanë trust, po edhe bizneset, edhe ekonominë e vendet, edhe buxhetin e Republikës Kosovës, po të tërhiqen 30% e trustit të kursimeve tona, se në fund të fundit jetë kursimet tona dhe në ditët e vështira na duhen kursimet e jo atëhere kur kemi mjetet e mjaftushme. Sigurisht, zotri Lumnica, a mund të na thoni, ju lutam, si e keni menduar këtë protest, cili do t'jetë numri i pjesëmarrësve, si do të funksionoj kek atë dit dhe kush do t'ju mbështes, apo do t'jeni të vetëm si sindikateri? Po ne kemi kontaktuar me disa sindikata, si me kryesinë e sindikatës e policisë, e cila do të jetë prezente në bazë të fjalëve që kemi pasur prej tyne, ashtu edhe sindikata e shërbyzve civil, po ashtu edhe ata kryesia e tyne do të jetë një numër pra simbolik për arsye se janë të papregaditën dhe herave tjera do të na bashkanëziten me gjithë punëtorë, sepse është interesi të gjithëve. Ne si sindikatë të re kemi para pa protest për arsye se kemi presion prej punëtorëve dhe sa herë do që kemi bërë në sondazhe ka dalë mbi 90% e punëtorëve që janë pro tërheqjes së këtij trustit. Në ditën e ajtë do të protestojmë me punëtorët, të gjithë punëtorët të cilët nuk janë të lidhën drejt për drejt për prodhimi, pra do të protestojmë punëtorët e ndërimit të parë, që do të jenë rrëth 1.000 veta. Ju do t'jeni aty, do të thotë para kuvendit, në kohën kur pritet të diskutohet për çështjen e tërheqjes së trustit pensional. Varësisht se nga situata, se çfarë do të vendoset, cilat do të jenë vendimet tuaja pastaj si sindikat, nëse eventualisht nuk kalon? Ne si sindikat do t'ju bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve, të gjithë punëtorëve në Kosovë, të cilët kanë këtë mundësi të tërheqjes së trustit, ju bëjmë thirrje që këta deputet të cilët nuk e votojnë këtë mundësi tash në këtë gjendje të vështirë, që mos të votohen më asnjëherë. Dhe do të kemi kërkesa të reja për ngritje të pagave, për arsye se kur thuhet se ka ngritje ekonomike dhe pranohet inflacionin, nuk e di pse nuk bëhet ngritje e pagave. Ne kemi shumë e shumë kërkesa të tjera që na preokupojnë si marrëveshja kolektive, e sigurimi shëndetësor, kushtet e rënda të punës, e shumë tjera kërkesat të cilat na preokupojnë dhe do të vazhdojmë në vazhdimësi për arsye se kemi presion prej punëtorëve sepse është një gjendje e kthill tani. Në të kundërtën, bashkë me sindikata tjera të cilat do t'ju bashkangjiton në këtë protest, a keni diskutuar apo çfarë veprime sindikaliste do të ndërmerrni nëse po? Po, ne do të ndërmarëm gjitha veprimet sindikale lidhje me kërkesat tona, për kësaj radhe dhe për çështjen e trustit, ne do t'ju japim mesazh deputatëve të Republikës Kosovës se gjithë punëtorët kanë dëshirë të tërhjekon një pjesë të trustit për arsye të mos të ngarkohet edhe buxheti i Republikës Kosovës. Ne tek e fundit si kena bo ata iPhone-at hale, edhe duhet me i bazë, nuk përdi që shë thaj ministri, së përdi që farem në pat, po si do të qoftë ne mësën kur të i bojmë pare të trustit,
Kështu që ne kërkojmë të bëjmë atë tërheqje edhe në rast se ata bëhen shumë marak për mjetet tona, se nuk do të jesëm pa mjete, atëherë ne kemi opcionet e tila të rikthejmë ato mjete, po asnjëherë nuk na kanë thirrë me bisedu se si të bëhet ky opcion, sikur po hasën në vesh të shortë çdo kërkesë punëtorëve tek qeveria e Kosovës. Pra, ne kemi opcione të dalim nga kjo situatë, në rast se kam përnime e që duhet në eruin këto mjete, në dim se të jepim opcionet dhe të rikthejmë ato. Zotri Lumnisa, faleminderit, kaq kishim kohën televizive për këtë intervistë, suksese në punën tuaj, ndërsa Jehona kaloi linjen tek ju në studio. Falenderoj Arlinda ty dhe Zotri Lumnica për këtë bisedë që bat bashk lidhur me protestën që ata kanë paralajmëruar ditën e njëjtë. Ndërkohë, para pak minutash, lidhur me mosmbajtjen e festivalit Sun Hill në Prishtinë, ka reaguar edhe Ministri i Kulturës. I përbër nga zyrtarët e disa ministrive, ka qenë duke i trajtuar këto kërkesa për të siguruar mbar apo abuziv. Nuk është e drejt t'i dërgohet letër qeverisë ku ti kërkohet vendimarrje shpejt për Sun Hill dhe pas një kohë të shkurtër të shfaqet njoftimi se organizimi pas ka ndryshuar vendodhje. Ky lloj presioni nuk lë kohë të mjaftueshme për të siguruar që vendimet institucionale do të ofrojnë mbështetje të plotë të interesit publik, madje nuk lë kohë të shikohen as aspektet ligjore. Megjithatë, ne e sigurojmë publikun rinor se në Kosovë nuk do të mungojnë ngjarjet e përmasave të ndryshme me artistë. Vazdojmë me një lajm nga bota. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka thënë se ka thirrur një takim të Komitetit Emergjent për të vendosur nëse do të shpallë emergjencë ndërkombëtare shëndetësore për shkak të përhapjes së lisë majmunit. Zyrtarët e Organizatës Botërore të Shëndetësisë kanë thënë se për shkak të përhapjes çdo herë më të madhe të virusit të lisë majmunit, kanë thirrë takim të Komitetit Emergjent, i cili do të vendosë a duhet të shpallet emergjencë ndërkombëtare shëndetësore për shkak të përhapjes së këtij virusi. Mbledhja do të mbahet javën e ardhshme, ndërsa njoftimi për emergjencë ndërkombëtare shëndetësore është niveli më i lartë i alarmit të cilin mund t'i japë UBSH-ja për shkak të përhapjes së ndonjë virusi. Momentalisht, ky paralajmërim vlen vetëm për virusin e polios dhe COVID-19. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, edhe pse situata momentalisht është larg seriozës, fakti që deri me tani janë regjistruar më shumë se 1600 raste, 72 prej të cilave fatale, nëse paku 39 shtete, përderisa 1500 tjera janë të dyshuara, tregon që virusi i lisë majmunëve ka potencial të shëndrohet në krizë ndërkombëtare, në rast se nuk ndërmirën hapat e duhur. Sipas zyrtarëve, është koha që bota ta konsideron mundësinë e shpalljes së gjendjes emergjente, pasi që virusi, i cili është endemik në pjesë të Afrikës, është përhapur në të gjitha pjesët e botës dhe po sillet në mënyrë të pazakonshme, duke u përhapur në çdo herë më shumë vende. UBSH tha edhe se nuk dëshiron të pres derisa gjërat nuk dalin tërësisht jashtë kontrollit për të ndërmarrë masat e duhura.